Filo, filo, filozofa. O, kërë që nisë më bëjmë. Ka zë të kërë kru që të si krenjë si qenë. Që dush me këto? Pa me ta me qërë mujë. Okej. Gadhnimi boj? Ku je? Ti ti boj, as po boj. Leve, ma, e dhi tripin keqja ke kojt nonën. Nice. Amo, a i ki po sa detajista po janë për komente? Jo se ki prej qatë që është mirë, jo fshisa më lujti, jo lull Shqiponja, jo ato, jo këto. E një san hiq nuk e vrajtë një ndryshim kur kena pi Kosovës, I cili ishte? I cili ishte nga ti, tek ju. Ah, Për ne. Po, një me, kom investue. Prita që po fone e kush. Ja, prita, kom investue në gjëzlëqe. Kom marrë këse me piksela që tu, e ka investue një dost. Si ke investu heq, po doktorit tha se kur e bërëm kontrolle tha ti vlla çka. Pas ke nevojë Ti për atë. duhesh. Çaq Zi. trasha i ki funin e teglës që me piksela Që del. shtë i ato kerët për mas që më në folia një qinqe. A din? Një qinqe? Mos më do kur gjë heq, po këtë zi më kone. Ah, furjet e zeza. Foliat e zeza, po. Tash e kam tash të syze. Jo, kjo kon investim. O kon, jo faktikisht o kon donacion, o kon. Donacion. Është Po donacion. kujte folia më kujtove. I kena bo një super intervist me ngadhnim kamermanin për mësysha, për që ato du në me ta dhënë dorën. E, që kjo u kon, një prej seneve, se atë ditë e të njëjta veç negativat, Po, me Që kjo u kon- fort tronë merr vëlla që. që kjo u konën që ja kam lu, të këqijave. i kam lu të këqijat, po. Ja kam lu një kameraman i atashëm, i parapam, Faleminderit. perfekt. Shumë po më vjen mirë. Shumë më ka thënë vetja se gjysh më doke, s'kom i gjezu mirë, tu i gra kerr veç e preshë që ko, ç'a pas ke po. Ja, mirë ke, nejse, që nejse, ajo s'është po më kritiku hiç, në do skena atin, kisha kallzu tjera herë, qysh mi apo ma mirë, ama keq hiç s'është, të më thonë, super është. Ka pas luftë për përmirësim, Ama, ama ama ti për herë të parë që ki pas, E, i faleminderit, kallzu man. I hatashëm. Faleminderit man. Jena kun në vizitë njëri që mirret me kerre. Mos i kallzo njerëzve. Ja, s'po kallzoj. Veç e Po, qet tani. po. Vi. pa, Kur pa, del nuk e pa. di. Po. Tën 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 tën. Ishte një teaser. Po. E, po, jena kone, kena bu një intervistë me ta. Shumë Ishte shumë ishte kënaqësi. Me të vërtetë. Veç po. atë që ne kom llogaritën gjithë si punë këto, atë thosha aja bëjsha gojle, ja qysh, ama shumë ka hecën. Po. Ajo kon i knaqt, na jena kon i knaqt, jena kon të knaqt, o kon nivel i barabart. Nuk A, o kur kon- pa u po. kur Atë pa që- po, që safety ta u them pa, mas që aty shumti. që edhe niveli u kon në rend, ka bu smashing, atë më thonë, bash, direkt në tojën kon. Po që kjo po është se unë ati s'disha aty edhe të shmja spjegu ma mirë se s'pe di be nashta ka kalu be pak ajo kohë e intervistave të skriptume a den ose kur që nejse tash nuk ka dikush që bën shumë asi video intervist vizita se kjo ma shumë kon si vizit që i kena vizitu një marakli. Po, U mundesha mi thonë që atë s'po dojna be me bu si në televizor, atë kisha hajde tash ti ai po pret mrena, e na s'pe dina, o, ku jeme, atë me po, ka aty me bu. kejt kamerat e po, e ma, Po, montume, e. apo të qysh. S'ko, ose aty që shkojnë, është njëri të fol, aty thotë, po, sot këna me vizitu këto, aty edhe tap, kërsen zile, tap, kur ta qel derën që ai personi, ai vesh pej mrenit, është kamera pej mrenit, Po, tu e edhe- kallzu o! personin, qysh pe qel derën me pa atë personin jashtë. Ata i bën kështu surprise, surprise. O, hajde, erdha, po, pse be po bosh, o vëlla, shka kamermanin mrena e ki, o majmun, në për to po kalon. Ai bile ta bën, 3, 2, 1, Bile shkojmë. Tu shku të dera e më shove kamerës me krym shku. Thonë, fal. Sigur unë, që më shova televizorit, te Albi Mal që met bira në kry. Po, unë ke lujtën, a. Unë ke lujtën. Ne mos tim detaje. Pasha, ra, pash, çka u bo, mërë, në kush tremër. Ja, e fort. Amo, po te që to, më isha mja, e di që me bo sa ma thjesht, sigur be, kur të shkon jebe që aty tu kalu edhe hin me një dugoja ku be di une, shitorës, dugojës bo me thonë. Hin me një shitorës, ku be di, na e farë biznesi edhe, Dyqan. hin e këshyre vetë, po me çka mire, çka punon, tek punon, qysh e bën, Këtë bisedë normale, pse me ndru biseda kur je para kamera, a din? Po çka është? Sigur ka dhe kur Nuk ma mërmeja që kur shumë ti e kena- maraklini senet, sikur atë kujtohet që shkun te Sony, e ai që qëllon ai marakli i formulave. E thyj që do të ndroj, të fol aty. Unë isti isha kun të e po, ai shkun pe përmos të më përcjell atë që sa, a? Mora ai shkon unë me fol me dikon që Po, do se ku kur s'vjen me lujt, Po, ata qysh ke do? lushin futboll, amo edhe që e njifet me formula, na dy që për shembull unë e njif në deri në 80% ti mo 100% mrena, edhe ai shkon 100% mrena, edhe bëj që ai u kënaq që ke vish të bëj llaf për formula 1, se nuk i shkon unë njëri me fol me dikon. A e din gjitha, qysh me thonë, gjitha udhëzim na ka dhonë, që do të me bo këto, do të me bo këto, ai të folë me hina aty, ketja heka ato, asistentat, tap, off, tap, tap, off, tap, off, tap. off, ai, jo, ej, mo aty, kur më ka pa mua atë, ka ien, atë farë, AI të e qu, 70, tha, o, vlla, qko, mo, se, thash, ej, Mu ma ngule vesh me qatë AI amo nej, se ma la aty me profil. Ja, ma ke pak shtirë se ju mësu me një tjetër, ama kur i lujta një 2-3 runda, adën e Ja, dita ku i ka ato farë. Qa është, ku i ka gvindat. Ama po ta them, bre, no. Valla po. Me vallon është kështu, a? Kush është marakli që të me sene, me ta thënë. Kena lujt sim, si sim racing. Nëse sim, më është pak Simulator. pa fjalë, ma. Nëse me vollone, me gaze që si Logitech ka qenë ato. E hina me lujt formula, se në fakt si pom hiq, na hina me për FIFA hinëm. Jo, fakt se po. Une, Po, qore unë e se- poshtë, une, aty ke ter, e une i mësu në për ter, man, une në për ter, që aty dhezi. Ti i ki, man, ti i ki atë infraredin shutët. Si lakureqa, ishin qore, edhe që aty të zatetit i shka. A i ki vrejt, man, qenve, se shumë e po fol shumë për qenë. Po, ja, Ho, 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 ho. episodin e kalum, ja kishmi kajt nonën të fol për qenë. Po janë kafsh ma tafër, ma tafër me njerin, për zata. E na jena njerëz. Amo jo, hinim në atë toje, na bënë me... S'ka lidhje. Na i dojna. E homologum qenë, ja kajtëm në... Po, për qenë kështë të thonë, a i ki po kur t'javë qeq blici ma që i bojnë sytë e bardh, ato, ajo është sebeb atë funksionin infrared që e kanë në sy ata me po natën. E qashtu jam. Qashtu edhe ty me ta qitë blicin, aty që i bojnë sy si qenë, Po në si bashkë maca. se si laseri që hecë Edhe, po, ku kesh të thonë, po, hina kë e pas, unë se po shqe qatë simin, se për me terë dhe me një qoshke, kë ku ma bon dhe, o, asë të këshë, thash, ah, thash, hajde shkojmë qatë. Le mëre FIFA vesh. Po, edhe ti hina, unë aty, ta, po i qita ato manual, tërt, mërët. Ai, o, do, nejse, u largu dikur, kur peshoj, i shkon të më përcjell, aty që sa i shkon të më përcjell, të më këshy që shpi marrë kthesat e çfarë shpejtësie, se, kur më ka afru, tha, Vlla, çka ti, për e me ku ke marakli, tha, pe din sak në cilën shpejtësi, në cilën kthesë me i. A do në të e priti që si momenti të njëtë, si më tha, E, edhe t'ja fut repet. si ai që tha, më që di cilën numri jam. Nënç. Nonçi. E. Ja, fort të konë. Që shebe ti ti bëj? O, mi be po diçka kryt. Te ka Çtash ma ngjiti. Pse? Hiç si di. Edhe djem ka dhim pak. Oh, Ama sot si di më ra pak, më duket çtash ti tuj ndreq telefona, tuj lëshu. Kur u ula, më merr një farë zi. Oh. A shumë është kryt me dhim, da i ke po qysh. Ne be. A ti qa o mas shumë ti, kur të mërin një farë niveli që syt ka t'i lakoj çdo dhem kryt, qa ja të Që sa i mytë. thojmë migren zakonisht. Migren? Që sa i shumë hiki, të edhe dritat s'në i doroj tani, as zhurma s'në i doroj, as kur që Për një me, a? Migren është e keqe. Drita s'në i dëron? Ja. E qa bën? Vesh. E lëshon një fraretin. Që e frarimi, që është aty në terë dhe vesh me ja fut gjumë, sensën po ma. Bash sensën. Night vision, me si thonin infrared. Night vision. Night vision. Po, infraredi shko është? O, është e njëjta, a? Eh, qysh, eh. Infrared, na me infrared këtë njerë kena qu muzikat pe Nokias Noki. Mirë Kur s'ka e ki. pas Bluetooth. Mirë e ki, po. Eh, Bravo të kof. infrared. Që të shkemi Tan, më të gjë. tan, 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 A tan, tan, atë ka robe puna ty me tan. pas në herë punë, me asi, atë ka robe puna ty me pas në herë punë. Me asi Sony Ericsson aman që ki mujt bita me bo. Po. Ka, kejt E, ma për më më thejke shka u që ajo. konë, shka u konë Sony Ericsson atë koha. Bash gjigant u konë. U konë, që ma, një konë Nokia-t janë konë këso mainstream për kejta, vetë Po. qysh. Amo, kush ka pas Sony, U konë u konë pak ma cool. marakli telefona. Ma cool. A kush ka pas Blackberry, ajo konë tani baba! Se ti be. Ja, Blackberry janë konë të fort, man. Po shumë be, Po që ajo ka bo, që ajo ka bo. Blackberry janë konë Kush shumë s'ma të ka fort. To, ka pas edhe që... Po, Blackberry janë shumë të fort. Veç Nokia një sen nuk ka pëlqyer te Nokia që tepër nuk ka pëlqyer kon Nokia N-Gage. Po, dhe me tastatur. Ajo kon si Game Boy. A, ti i ka doni me. Si Game Boy o kon be man? Po da ma i ka, i, ki mu janë nxerr Jo, jo, i ka pas, i ka pas tastaturë kështu anash, i ka pas për fillimit. Një be u konë që Ajo tash nuk unë më përfoli për N-Gage-in e parë ose dy të kon bile më i vogël, e aty ke mujtën me lujtën Delta Force që sene, ne se kon grafika kon llama, atë ne ko çete kështu amo, veç ajo që ta thek ose futboll ke mujt me lujtën. Ej, para më çfarë far teknologji o konën. Ata që ka dalën Switch-i, kënaqesh me to. Nuk është. S'peti. Switch-i i mirë, o, veç nuk ish i mirë me përdor kur të flejti kush. Jo, ajo është diçka tjetër, amo Switch kështu është i mirë. Hani naj sen të reja, naj sen të reja. Ky be, kur gjë? Hiç naj sen që jam Ka kia, ka vyta, qa mona. A, qa mona. Ty be që hiç, kur gjë? Një ditë e zakonshme, si ke tjerat. Mu Se kena thonën në javën e kaluar që po folim tash pak për senet aktuale që kanë ndodhur në për botë. Hiç, hiç nuk di diçka që... Do më thonë, je, profe, je, je, je përgatitur deri në spic kur i hiq të mrena. tash. Minus jam përgatit, bash Minus, minus. Ne është diçka A diçka. ki ti naj temë që ka ndodhur Po, diçka? diçka diçka kom lexu për shembull që po ndodhin shumë vrasje në Kosovë, që kjo është diçka shumë e tmerrshme. Që kjo, po, 4 vjet e fundit u bo shumë ma ekstrem. Veç këto ditat e fundit çfarë sa vrasje u ndodhën. Që ditat, që si ditat fundit ki spaku po thon 5 herë në vit që e ki një farë bloki të vrasje. Po, që Ose të tap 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 ndodhin si. Atë për 3-4 ditë i nin rend tu myt. Që tash Tani e i ki një vrajtën- 2 muaj pauzë, Po, tani tani- apet vjen një farë 3-4 ditëshi Ja çaj për ditë një. ja çaj furraxhia, ja çaj shkë policia, din. E çka ke puna e furraxhizve? O, s'pe di be më lloj, ma s'po të bëj, s'po bëj mirë tash në ato këtë ide konspirative. Ai ka vra ish punëtorin e vet për shkak se ka shku dikun tjetër me punu, e xhelozi, e kupedione, të merresh man. Tani tash policin që e vrajtën, të merresh man. E po, policin, kush e vrajtën, do më thonë, s'u kon aksidentalisht Jo, nëse. jo, ai që më duket edhe mos e di se kon as në detyrë, më duket që të kohës. Edhe çto sen janë të merr. Tjetër çka që ka ndodhur Trumpi apet po godet me dogana, 25% i kishte thonë. Tona onda ja kish futën. Koj, kejt botës ja kish futën ka një dogan. Kejt botës. Do me thonë, ja ka me dhes qaj, si gjoja, ka me ngjit maja apet në Amerikën, ja ka me e, thy hun kështu brutalski, bom, Sa tom. janë gjasa? 50-50, a? Unë po mendoj që ma shumë që kam i thy hunt, po ma shumë të që mu që kam vjen një natë për evropianëve, çka pja rasin Amerikës qaq shumë. Se di na i kanë ja kanë topat në dorë. Po ja kam be, po hec, më ata s'po dojnë, qa pi, qa Që pi në Gjermani- rasin bëllë, be, qa pi rasin bëllë. Në Gjermani, këta i kanë ato stacionet e veta, ku në qatë region, qatë pjesë ku e kanë stacionin, si me thonë, ë Bondsteel-i po, që është Bondsteel-i, në, po. në Prishtinë. Kështu Ani është. ani zhurnal, ke të E, mrre. e, Ani çaki, ke të mrre. Mose, Ferizaj është. Të konta veç për Ferizajn, çka thonë se një parë për Ferizajn? Bondsteel dhe kurva. Jo. Jo, kjo është një dytë dhe i tretë. Senin e parë që e thonë për Ferizajn, a Ferizaj ka hec. Jo, be, unë që të farfure si kisha ditë që ja bojnë Ferizajt. Ka kallzu një dos që me një farë grupi s'di, që ishin kungjov qytetet e ndryshme, tu këshyr me bo fore me qytete, Ferizajn e kishin pas myt me motele, ku pe di unë, kush shumica e shqiptarëve e kanë humb virgjerin Ferizaj, e ku pe di, e di si jo jo në kungjov. Unë se kisha pas ditë kur valloj që edhe ngucën në drejtin. Ja, se kum ditë asë në vëlla. Ja, Ferizajt fort pjalushin për çto. Ja, Ferizaj më ka hecë, më. Po ka ecë Ferizaj. Ka hecë Ferizaj. Ka ecë Ferizaj. Janë... Ferizaj Noft. ka hecë. Edhe ata është në gjithmonë ato arsye të lypsha. Qysh pse ka hecë Ferizaj më shumë se këto qytete tjera. Nashta, Bondsteel-i ka pas atë farhovin e parë, se pundon si fort u kon qatë kohë, mas luftës, edhe Labinot Tahiri, man. Me diskotekën e veç edhe e qelë që atëre. Ferizaj ka qenë diskoteka? U që ta ka hecë Ferizaj. Kejt thonë zdrukthara, ne, jo, jo, man. Labinot Tahiri i ka po hecë se ka hecë Ferizaj. Normal, atina një bus do të më ndreqen. Ej, dush me llogari Labinot Tahiri, ose a din çfarë Labinot Tahiri për Ferizaj, ose sikur Ramadan Krasniqi për Pej. Këta janë idolla, man. Ti? Bile, a e din një fakt, që kërkush se din ashtë, ha? Një fakt për Ramadan Krasniqi. Do këtë e ke thonë që tani, ja. Ja, ja, se kom thonë se kjo është shumë shësi, është, po mos e din kërkush. Kur e ka ble Ramadan Krasniqi Ferrarin, ja patën futën... E ka porosit. E ka porosit shofer shajve me dioptriman. Që mos me bajtë syza. Që më duk ma seksi kur t'i gra kerret. Shumë konë që ki fakt që më ka të Para me no. Para me bo shofer shajve me dioptri. Ramadan Veç se shoferi që ashtu po ka qenë. Ramadan Dani Krasniqi ta bën këtë sen. A, me qëllu me tonë, nejse kështë të thonë, nejse, për masë në përnëzë. Kejt doku më ofër, të të ujmë shumë, ujmë shumë. A për to është normal? E po, që këtë... Ti më go me to tranu është, më go me to ullë që të... Pse? Po dioptria e huja e ki po që... Po që të... Nejse, që... Të i ke... Bash ta nxerr valla prej poshtit. Bash edhe atë, atë kilbin, atë që... Dhe. E po, që to janë ato farë, shtu tash i pata që ato temat aktuale. Ja, ti ke të thonë Labinot Tahiri e ka qu Po, po, Labinot Tahiri ka qu Ferizajn të para. Jo, që pej Ferizajt dul në Bondsteel, se Bondsteel e ke punë pika amerikane. Mm -hmm. Unë kështë të thonë që në Gjermani, ku i kanë qëto pika, si Bondsteeli, aty, e, që me thonë, aty udhëheq Hamburg, ligji, Hamburg, Ramstein, Stuttgart. Veç të trija jena? Jo, kanë edhe ma që janë pak ma të njohur, ma të e, po. E aty sundon ligji amerikan. Ai është territor Amerikit, si cilën bazë ku e kanë, aty veç ligji amerikan. Po. A tha veç parameno çaq janë të izolum aty, të izolum jo, po e kanë atë farë çaq të madh që i ki me shitore, me butika, me restorane. Po dhe e kanë krejt i ki Little aty America mrena që aty, bash e kanë Little, Little America, Little Italy. Little Little America, po e kanë Little që Italy. mrena. Edhe një me aty është sundon ligji amerikan. Po. Edhe të bojnë çfarë dojnë. Edhe kur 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 ta mushin kerrën me kështu do me naftë. Ka ta se di çfarë nafti. Kur ti mushin kerrën me benzin, e kanë patatim. Ata, Apo? vllaçko nuk e din çka është dizeli, bile, atë ka është bëdo. Nëse di më. Për që ata dhe thojnë ata që nas, si na të e ndot ajrin. Ju me këtë Ja e din se kanë anije man. Ju me Anijet këtë dizelat e ju vini të e ndot ajrin, na me benzin sens po bojna. Pa, E, po, a di tani që më fal se po të ndërprej. Tani a di një mendoj se pse tash u çar Trump edhe po do më ja futën çdo shteti dogan. Sidomos importi i kerreve i ka me therr në syman. E që aty është ja fut me të madhe. Ndo këto të ardhi nati që kërku s'pja blin kerrët amerikane, përveç Teslës. Po s'ki dek, po po s'ki be kerr amerikan që ja vlen me ble, ata më konë se eksportojnë që ka shumë. Qa ki atje, kerr aziat edhe Gjermanisë, e, evropian. Gjermanisë, evropian jo, Ma shumë- kerr ma shumë- francez nuk ki në Amerikë, Shumë, man. po, ba shumë kish interesue, a e din naj Që kush. po të na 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 Citroen? Bash që kjo më kish interesu, a ka naj filiale Citroenit, Renault's ose Peugeot's në Amerikë, që kjo shumë më kish Kur interesue. s'besoj. A e din çka është, po, a e din çka është e kerr? Anita e qysh thënë, tha, për çka ka dalë Citroeni? Me ta testu durimin. Me ta testu sabrin. O, se kerrin e parë që e kom pasën, temen, o kom Peugeot 407. Naftash, 4 litra, 100 kilometra. Pa sharop që tash me pa qatë kerr, unë më hidhë me ti qinë në shkelëm kështu atë, se kja metë në kom pa me qatë kerr. Po i më taftë të kona. Si Bash e ka mush atë klishinë e francezëve kështu, se zbojnë hiq. Kështu me do teknologjia, me do sene janë munu me avancu, me do Citroeni, kilifekte. Po të tretë, Renault, Peugeot, edhe janë munu për do sene të vogla, edhe më kon pak ma kishe qërë Ma cool. çka mendojnë Ai valloni ata. që vish sillet e anash e me Sillo me, diskeri, po. Ama sidomos të do Peugeot prodhime, po thom, sa me thon 10 vjet e fundit, që pikan vollonin diqysh poshtë, e tahometrin e kanë për mi vollon, e për që ata volloni ma i vogël që me mujti me po tau shumë besen pa lidhje. që Ç'të janë. bie mi grata? Qysh ja kanë menu be ashtu? Po ma ndryshe be, edhe në çajna është Po diku ka në. be ma ndryshe me bo ma budallski. Po na është për ty është budallski. S'pe di be, kejt tjetë. S'pe di be, S'pe di be. A be, ma kish shkru njoni komentit e tha. A be, tu be, s'pe di be. Mi kish një beja. Ehm, çka kesh të thonën? Për Dhe Trumpin. Që, jo, jo, po, tash që thau për kerre, se na shqiptarët jena fort maraklin kerre, a mos kerre, s'kem kerre tona, kështu prodhim vendor. Por veç njoni që ka qitë hajpa ka. Alo, se ka qitë. Qa po thu man? A do ta qet a se qet? Vëlloj, me të kallzu drejt, unë tash studia e kom hongër forën, veç unë besoj hala që nuk u kon fore, po ka ra me një farë gracke pa lidhje që se ka prit as vetë edhe shumë u keq kuptu. Unë pej fillimit e kom di që shumë, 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 është tirë me qitë kerr. Mas pari. Sidomos Ke çfarë e ke? Sidomos qatë segment. Ke çfarë e ke, po e leje mo, haj pa kare kësë sene. A ditë so, ti mas pari çfarë, që me thonë, çfarë, lidhje dush me pas shumë të forta, dush me bu lloj-lloj homologimi, e sa kosot, e apo ki blers, apo mund me financu, o, shumë ose një shtirë, jo gazrat, jo sene, tash okej, aty nështë e ka pak ma lehtë e ka se ka prodhon numër të vogël. Po numër të vogël është ma ndryshe, aty nuk i këshyrin çaq. Ma ato testet e kështu investimi, ato, edhe në që ato Kejt. Edhe a din sa investime të shkojnë huq, sa testi të shkon ty për shembull që e ki testu një sen s'ka bo, edhe të ka kushtu testimi 500.000, 1 milion, edhe ty e ki pa që, ah, okej, gabim ku ka. Çka s'po bëj ka, po desha po. Ato pare kanë shkua vetë. Ato kejt janë pare të kosto. E, ky tash ti po qet, shpesh e kanë ndru konceptin, e për që ata që e ndrojke shumë konceptin, plot aty thoshin që a për s'ke merë sen, aty për mashtron. Po njerë e njëjta Po që tek që e kanë alumin, ndru shpesh. karbon, tani ke ktheja pec, pe di. Tek që e kanë ndru shpesh konceptin, mu po ma merr menja që ka diçka. Ka diçka aty, Menimi jem, po zihet diçka. nëse ti ma ekspert, menimi jem është që s'ke merë ka me thonë që. S'pe di unë. Ka bu do gabime, adin do thonje, jo, ty puna me Enzo Ferrari në sen, adin u... Me Ja ka Özilin, Po, me Özilin. Ja ka lëshu pak vetës që aty po më adin u ngatru e tani një farë qasje negative për kritiku se keshke... Nashta edhe s'ke merë për kupe di njeri, po. Ma se ka hongër forën e di Rama, pe ha dhe unë, pse aty be. Duke më shumë po të pengo që i ke hongër forën. Jo, vëllai. Ja, unë më kone kisha fshi videon, kur se më fshi. Po. Unë kogja njerëz e kanë pa qatë video, që e kanë bu për to. Pa e njoh, pa kurgjo, veç mu ka duk sen i mirë, halal koft. E tek që e kanë ndru shpesh konceptin, po menoj që ka diçka. Se me pas thonë, edhe me pas funksionu gjithçka me të parën, që aty ish kun puna pak si. Na, Okej, ti, ama okej. ta këshyrëm. Ti po beson në dështimet e tina që do më thonë, Po, unë apet e kam një farë bindje që nashta nuk kam ashtu. Ndoshta. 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 Ha, ta këshyri tash është që të ardhme. Unë po apet po them që shumë me shumë gjasa që e kam me dalë s'ke merë. S'pe di, vëllai. Çka është edhe problem mu bo s'ke me, veç nëse thot, ej, hajde donacion, kejde gjakut shqiptar, atin që këshyr emocionalisht mi moj, Ah. ja po qile be gojën non stop. Se di be ti shka më ka kapi pa gjumi. Ti shumë kapa e fan nervoza kur jam të formë dikon edhe. O, sa dush ti këshër jo, adin kesh të ngu e sene, si të qelit goja ti, kejtë e kini farë bindje, Uf, tani kthej. kam mos shkon mena tani, adi kur të kanë, E tani kthehesh apet në temë. po, Apo çajo scenën. a ti men që Që aty, aty si ki pasur. për 2 sekonda i Ja, ki ja, 13 okay. milion A në men. 2 sekonda çka kemi thonë me dy fjalë kemi me thonë. Çe? Çka do dy fjalë se njëta? Po, dy herë bone, katër fjalë. Apo Edhe mu- një herë e majtë, se ta pash gojën, zashtë me qenë shtu me të bo. Qele, majmon. Fajse. E një lodhë sot, a? Vallai sot diçka është kokshna lodhën. Pe vrej. Se dula me ata 5 fëmijë të me. dula pak të lojnë ata bëtë qysh. E po të lodh di. Me se cilin u marrë. Po të tep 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 tep. Ç'a me bu, man? Kur mas qefit vjen puna ç'është është. Kur thu A thu dhe B. E C D. Shumë pa lidhje që ka. Çka? Që ka kur do të me thonë A, do të me thonë edhe B. Po jo B. Unë dhe, O, diçka jo, me po. të me thonë, do me thonë njerë vjen qefi, tani vjen puna që është. E të ndodhura tjera s'pat si pas teja. Vallai, ja, për momentin nuk po më bjen më. Jo, ti ka politika ma ke ndalu me. Ja, be leje, se Ma ke fut ex. Po dhe ajt boll po ka që po folin. Mirë ke, jo, mirë ke. A më jo, po, jo, se s'kisha ditë tash ka me fol për çatë, se se mo në rrjedha, se një kry zgjedhjet që tham. Tash mo s'po flitet për kur gjë hiç më Po dhe sa mund me shku qështu? No, nuk e di. Atë për atë sens, di. Amo kështu të reja në sen që më thonën jo, një pyetje e kom pregaditë se ke thënë thonë me bo një pyetje, Hajde. ama e kom harru. Bon, u munua, sa fol që ti, edhe me punu truni të kër, të kër, të kër, të kër, qa keme, qa keme. Edhe tu qilke guja. Edhe mu qilke guja, edhe nuk e shkru, faktikisht, e kom shkru më që ti. Ja, hiç, s'ka A, nejse, nejse, okej, e përmbje, e, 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 e përmbje menjën spontanisht, pra. Ja, veç pak, më mra men që, që e bune, e këni kom një pyetje, e, po, s'po më kujtohet dhe në Ja ki bu si ai ashkalia që thot, po, merr shumë, merr shumë penzi, merr shumë, kena marrë penzi të nonës, pa e dish me ropja qipja. Na ka qitë ndikoj. Qysh e thot me çfarë aden, pa kur farë Po se ko me forme që ja? Po, po, E fora. parodim do këtu Po, po, është parodim. Kone atina be që ka dek. E, më fort të ko që Që ka pas emrin? Ja, s'më kujtohet me bro. Ja, po. Blerim. Ja, se. Blerim e ka pas emrin. Ja, mus. Ai show Mercilation. Qaj e ka pas emisionin me kitë farë, Ah. kitë grujen, kitë Gjejlanën që e ka atë emisionin. Hej, këtë shumë Me me koni fore. fort qaj. Shumë me koni fort me një scenë qaj i show Mercilation që pat ngull këtina të Shqipënisë. Ky që pat emrin, ky që ka këtë me Le... Ledio, jo, Ledio është ai që i thot atina. E Ledio është ai, Pe di për kanë e kam fjalën, ha? po po, do të emri mund të kujtoj. Që Veç pak. ai që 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 tu tani fotografin. Qysh? Që tu që të fotografin, që e dina tani për kanë është. O, Nejse se më bje mend tash, harroje. Që e pat qu, na, na, qu. Arjan Çuni, jo. Bravo, Arjan Çani. Arjan Çani. Bravo. Po zhroti e Ah, qëllo. po. Po, viqa Bravo. lulla. Arjan Çani. Arjan Çanit që e la si mut që aty Kejta dhe bash. ka lujt njeri, ha. Tim përvesh ka qitë. Halal i ko, veç për qatë fore, kom thonë, e zhapo, që dora, vlla, qko. Ja, i fort u kon, i ka bo do skeqe, do sene. Shumë i fort u kon se E ky qa jo? tjetër. Shumë i fort se ky tjetër. Ky u kon. Lucia? Po, shumë i fort. Ky themia, po, ky tani u bo asene, e, te kush bëhet milioner që u O, heqe. man, qopat në gullja që aty te kush bëhet milioner. Ky a? Ky Lusa? Pse? Steve që u kon rast, bash fillim u kon është. Se di, epizodat e para u kon. Edhe nuk e nuk kanë që e kom porcel, po çaty diçysh qellova musafer. Edhe zakonisht ishte musafer edhe të këshyre. Edhe s'di çka tha. Kikiri ka ndodhur. Po, edhe për pyetje, atë tash çysh është se kush te kush po bëhet milioner? Bën pyetje, him pak muhabet me musafirin, anej knej, tha shumë tha. Edhe tha, e, diçka ish keni pyetje, tha, a e kishe di që them po, tha, e di që pyetje, pse? Tha se me vllavin tha kena diskutu këtu shumë, apo me vllavin, apo, apo, mos është vllavi publik. Tha, ja, vllavi më ka dik. Oh. Shit. Oh man, atë nuk di ti mo qysh mund nxjerr për çasaj situate. Hiç s'di ti mo, atë me di qysh as anej as ti shkon besim dina, Ish nxjerr. fort ish nxjerr për çasaj. Se ajo është ma ma Ai ky edhe kur thot, "Oh, e kam hunën e madhe." Po, po dhe e kthen e kthen ka vete, po, po e çon fort Gjakova dhe iki. A ai hiç s'di ti mund nxjerr për kësaj sere. Oh, tash drejt. Ai, ish, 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 ish. Çto valla. Edhe e nala se këshyra, mo se u, u çum tani. Të shvetë. Bu bu. Të shtë edhe një shok një herë, do, pa dosh me alqu një shokit një fore, një djali në fakt se ka pas shok hiq. Edhe tha, atë ka ndodhë në herë me t'u por, baba mblidhet prindve, atë në qatëherë sa pa dalë që kjo fore, moti është. Atë atëherë u keshke me qëtë fore. Qa ka lëshu një djalit, man. Ai që kështu tha, jo, valla, s'kom, s'kom baba, atë s'u kom kur mblidhet prindve. Shumë e ranë është që kjo, a din ranë është edhe kur ndodh rastisht që nuk e din, ama ti s'mund be të njëjtë më koni përgatit çka po fol, Po, ba, unë shumë e kom një talent me hiq të me, që të me mos me vet për familjar. Përgjithësi e kom një talent me hiq të me grackave, edhe Qysh i ikve? që i me hi, jo me ikën, po me hije. A me i hi? Me hi edhe shumë i haqë të fore. Që për shembull të shkojnë kështu mu më ndodhën. Edhe është, adin, si mu të kisha met. Po, si ai që e ka hongër aton atë forën radi? Ata dy tipat po qëlqojshin asi fore që tha tani doja ne kne. Fort. Fort e kanë hongër ashtu tamam. Fort e Fort kanë e kanë. hongër. A mo më pëlqej edhe reagimi i tyre që kur e morën vesh e kanë hongër forën kesh. Atë okay, në rregull, faleminderit për forën na ke ngul çto. Po, jo, po s'ki Aja, aja ku mund edhe dikush me inati me reagu atë. Ja, Atë si si jemi ja, inati me ti, kësi si fore je për zbot. ati. Po dhe që ata po thot. Nëse se Si je më rron për me ati. një pyetje kështu tash ti. Vish pak, mojnë mena e. Po, na tash. Që thash si e për radi. A e di njëri që pas në nxej, se di çfarë radi e s'ke. Mos e ki po njërin që e nxjerr motorin e druve atë. Edhe kishe kundër qeverisë diçka u kona, din që. E, na media të rujna. Na e kanë nxjerrë. Kosova në Shqipëni? Po, Kosovë, mëre. Jo, jo. Motorin e druve ma në nxjerrë atë. A din, një farë, e kish pas, e kish kap një farë munimi, ai. Mos e kon xuzi më. Jo, be, nuk e di kush keni djalë. Fape, a din edhe ka, aty, a, a, jep ke gaz tu mosh studio, këtë tem aty, a din. I shkon një mosh njërë, dhe ke ma me neve, a ver, ma me neve. A pa të për me avi Shumë seriozisht e kish pas, më ka tranë, më kejt. Ua, vlla, shko. Take it easy se sot vjen që atra di nesër si edhe ti fytyrën tonë dhe peshet, o hajvan. A din, Po, po. qështu do, nesër. Do gazetar që e hupin fytyrën, man, e dhojnë jetën për punëdhënësin, a në fakt e kishte din që në qatë lami të biznesit, sot jeni sërsi, shumë lehtë i zavendësueshëm, ose ti vetë e len. Po tjetë ajo që ki bo aty. Po që tash po do po kështu se cili gazetar pak më bo pak më i mirë se tjetri, me dal pak më ma se kur çta që tham në episodin e kalon për çka që bë pa gjithë po kështu edhe po pak më dal më kështu po bojna ma shumë diçka me qit krajin kështu pak më të parë. Po shumë janë bo televizione be man, shumë janë bo televizione edhe asnjë nuk ka ndonjë programi të mirëfillt. Veç mushin me çka të mujnë me mush, me çka të mujnë. S'ka kufa programi, që thos, ka njerëz s'po kuptoj ç'po funksionon. As nuk e kuptoj. Që thaje televizion, Funksionimi nuk po kuptoj. seriale janë mush kejt, O, seriali. seriali i kopën. Më dali krejt jashtë lojës. Apet kina po thom apet më mirë seriale tonat, sa çto serialet e Amerikës Latine ose çto që i përkthejshme. Halo, more, pe që keni së njëshin. Edhe po, turqve që Ezel, Mehmet Kosovarli, ku për di thashën po. Halo, nëse njëshi pe që këta ato pasionet e fshehta. Pasionet e fshehta, a ekziston alo, a e telenovela ku ka be? Ajo më duket para 90-ës u kon. Ama incizimet e vjetra alo lëshon, po du me thonë, jo Po që është alo. A, u kështu alo po vazhdon. Ka, edhe na hala alo formati 4 orë. A dhe na televizorat ju mbo 16 zoni, po. Alo 4 orë. Formati tani ju mënu me ngrejnë stretch. Edhe këtë po doni trash njerëz. U ku ku. Njerë pat mi pi me dosa, ma moti e ke një farë dosi pak ma jabanxhi edhe edhe unë këta një kurtina ta tripa me boj gare se s'gedhe kush është. Dhe unë menoj që ki kushtina që aty bojna i garë me një tjetër, s'ka të prek me këtu. Pa ish pas prek. Fort ish pas prek. Pse? Se e kish ke, s'di për që aty në atë farë vedijen tem të pavedishme, i thash, ku thash aty që jetu duk. Se ish ke kogja i zajf kështu atë. Edhe majica dy qysh një farë, a i ki po do që i vish ndo majica man. Dverë që janë që të nalta. Shkurta, ka. Që shkojnë që të nalta. Po, që i qoftër si ka qef. Luj kej se gjithë kom menue, që i vishin shkurta shumë, ama kështu normal i bojnë. Veç të pak ma çukta. Pse be? Ket luj. Ku, ku, a di që mjedet me shku. Jo ti ngrejnë sa dusha e pet çohet, se është e shkurt, be, e shkurt është. Nëse mi qenë bicepsin. E qasi ma i gja edhe kogja hajë bëj ka loma to se që është, është ku dhe shpo to, është si me qëti në bajnë, ta din edhe me të ngushtu. Dhe që kon, pointi. E, kur ishte që të se në mi zgjonu, ta të formoj këtyre ose me ngushtu. Është po doke si me qëti në bajnë, kejt pa të ndek nuk ish, ati i hecu pa të kejt, bash hate ish pas me. Oh, uf. Edhe bo pisate s'ka folën. Po. Shënosh pra. Edhe veç pak tash ti të kthejnë atë mat. Po çfarë përmena pointin be? Me ngushtu me zgjonu? Po. Tani? Ma i cën? Ma i cën, po. Jo, se di tash. Po që shina dhe që të, se të ndërprejta une. Oh, ndërprejte, se di, valla që ndërprejte, pse hine që shto tash ti? Hine lakna, man. Po, ani ndasht, ma mirë. Ama ti një pyetje po dhe. Po. Ja, rroba, Po, be, jo, be, se di tash a e kom shtru një që pyetje, ama po ta pështroj apet. Me cilin VIP shqiptar kishe pas qef me qelit kështu një javë ose një ditë. Një javë. Një ditë, një ditë, kështu që ki qef se din që është shumë qiller, pa ma parasysh a ke këngëtar, a ke moderator, a ke politikan, a ke njeri i si fytyrë publike kështu. Vish një, a? Ajde dy e kje. E çka më nëse s'kupton ata mes veti? E po tash le një po. S'pe di vëlloj. Nejse me noti. Më kujtu, më kujtu. A po din tash? Me Armend Rexhepagiqaj. Po. Jo, se ki keq. Se ki keq. I se pritet që të emën. Jo, valla, man. Edhe në qysh dita, pa gabim e thash. Jo, hiç se pritet, unë mas pari për me që di, qysh pe, që pe dishe kush është, që mas pari për me që di. Veç Veç pak. pak, a më fal. Po be, ndosht, është një spot man e kum po. Më ka dhosh me një video, shakon kja tu lyp diçka veç kur më dol. Armend Rexhepagiqi tu e knu një kong, edhe i kishke asi studio të Labijes. Aha, asistent të këty të Po. masat të femasa të femnat. Një dy a tre, femna edhe ma shi tu këcy. Pak break, pak aty kështu. Të isha të zeza një mikrofon që s'është të punu hiq. A din kush u kon njëri për që aty dhe man. Po. Beka, MC Beka. Kur u kon teenagerave. Por e me e kia. Teenageri shkon këcejke aty, Armend Rexhepagiqi u kon tu knu. Do me thonë, kur ka knu Armend Rexhepagiqaj, MC Beka u Beka kon tu këcy. fëmija që konë hala. Po. Ku ka met MC Beka të tash me? Ti- S'mram të herë kom po Big MC Brother. Beka, jo, MC Beka s'mram të herë kom po të fauna jonë të helivdu farë qenit të luksi, farë luksi e ka. Të fauna. Të këtë veja, që të s'mram të herë kom po MC Bacon. E kish një pastor gjerman të mirë. A ka pas, ose ka puni ka 15 vjetë e kusur. A se me kuka të poshtë? Valla jo i mirë. Ja, ndrojmë temën se po ngulëm tani. Po, mos të Po qenë. jesëm qenë. Po jes po të qenë. Do me thonë, Armend... Ja, jo, po çfarë ti vesh umron me? Ja, qëller është. Nuk e di be. Ja, ma qëre. Si atëherë si teenager, fort e kum urrejtë se kum thonë atë a pak bulash ndo sene sene. Amo me kështu kështu hollë hollë. Nëse e bulashmi, alo i ka metën, amo është qëller. Edhe është pris ndo sene u konën. Për ka muzika. Po dhe, po kon i dalt. Fakt Sa është. sa ka kuptu kur Me kur edhe me botë. ata tash gjithë se kum ata Titanic Veç pak. Sikur Tita, a e ka pas gru, a e ka pas femën, veç a e ka pak. pas kolegi, nuk e di çfarë. A u kon, a veç atë këngë kam pas bashkë, më duket kam pas ma shumë projekte bashkë. A Po u po patën kam kon po. si team diçy. Po si time tani se disha ajo A di si kush ma çojshin mallin çfarë? A të kujtohet Pokemoni? Te i ke kështu kur jo kon Pokemoni. Po më çu Pokemon A të kujtohet ata të këqit Team Rocket? Team Rocket po. Bravo. Armend Rexhepagiqi edhe ajo femna. Bravo. Ja, Do ja. të paqarë një foto me qi. Po man, Team po. Edhe tonë atë par konga, dhe gjithë kur ishin ata në rol, kanë i me konga, dhe Team Rocket. Po man, po. Team Rocket bash ashtu kon. Armend Rexhep, do të thonë apo jetë e Armend Jo, Rexhep. mërë farti veç umron men. Besh. Bash u Ani gëzova, dhe valla. mërë farë flokët gata. Ja, bë man, ja. Ja, mama, mos ma ngusër Armend Rexhepagiqi. E po është frik në intervistë Genc Prevlukaj. Oh, më sa ka toj kryt. Anani. Genc Prevlukaj. Ai ke po ma frik. Ani, ani, në dhem kryt, se unë jam të folë që. Ale, lete. Genc Prevlukaj, man, halo e moj mena se Shari, thash më tha, vetë qysh, po farë serioz ish bo, man. Allah, më doke me politika tu. Po tani, se kësha dita, edhe ai ishin politik. O, që shfaj ke zyrtarisht, man. Edhe njerë, valla me noa njerë është të bëj gare. Edhe pja lun pak bolën moderatorës. Pa e përmesh bo serioz. Edhe na si, fa gramatike të e përdojë veti. Ndryshe be të njoftë, ja, dhe, Ja, gramatik gjithë ka pas, man. Po, e ka pasur ripin e gramatikës, se çfarë s'ka, edhe s'ma ka therë kur fort ky. Po si memli be? Edhe kjo e ka pas një farë gramatike në rap? Po mirë e ki. Po, kom lu që memli për këtë aspekt është unik, ama jo edhe kë Genc Prevlukaj ka qatë për masish. Po, man. Ama jo, te Armend Rexhepagiqi s'doshta me lunë me qaq, ama... Ja, pelona me qaq. Ja, Do s'pelona me thonë me Armend qaq. Rexhepagiqi. Robertin. Roberti, po, okej. Po, be, po, ai, që të ne prita që Ama e ti po thue. thu shumë mainstream. Në Po, një pak po, dhe ma- Roberti është, thash me s'pa hallakot, një që të, tap, kush e ka pritë që të kërkush është. Po, Tash pe di. E me qëto yes. Lumi B. Lumi B, man, shumë që tash po m'lidhat. A din është një intervistë që është ky Lumi B është e, musafir të Roberti. Kejt ta then që ajo. Lumi Bia? Që aty i harrojnë të dytë, i harrojnë që ka kamera far muhabete bojnë ta then. E që ajo mu më pëlqen. Okej. Edhe jo që jo pyetjet e njëjta gjithë. A edhe në kisha, kanë kisha marrë me vete pra që aty? Ti merre me Lumi B për takome, unë për marrë Erman Fejzullah. Ah, po, e, mali me qëllim. Se përmena, thash mos ta... Ja, mo, që kjo kish bo, edhe që kish dhejt që kjo. Po, alla ata dy kanë... Letrën s'pe thirr me heq. Ledri. A ja din ledri është një si tipi aty që nëse e ki pas një shoqëni si fëmijë, ajo është që ka pas mas shumë ti parë, që i ka pas patikat më të mira gjithë. Po. Qa si tipi është. Se se, gjithë u konën që... Ti shka Edhe që ta që thojnë, man, që ta... Hip-hoperat e vjetra që thonë, ej, si kena pas kushtet e sene, këtë paralel në konë, më Ah, Kejt ju konë paralel. Përveç njonit. Kejt i kanë pas prind Përveç doktora. njonit. Ellenillit. Ellenilli nuk thot që ashtu. Okej, amo më Nejse thot. Ellenilli është një që e ka po edhe jetën Ellenilli, Pi poshtës. Bim Bima më duket, edhe ky nuk është që ka pas background fort financiarisht. Bima, po man, më duket Bim Bima, është reper i fort, amo është fort filozof, fort i shpërshtot që të mrena. Po. Është pak si kresha i ka do. Fort filozof është, edhe kështu ja, i ka, nuk më mja që pash ato, amo edhe, ku, Po, është problemi që vjen me si dia, diku ti me një farë ne, me shoqni të thy ke ndrojt të fol budallakia, e tani e ky tani vjen pini qoshës. Ej, a e di që s'bën? A di që s'bën tani, ta dhënë diçka, ta ta si bie pishman. Po ma haj gare për kjo, apo diçish. Ama ai ta çatë çish se të thon, tani e diçish se, oh, far hajvani ti, a din. Ta bën bajat, ta bën bajat me teori ta bën bajat. Je troç, që ty i pi 7 splifa me to. Edhe kur të thonë, hej, a e qesë më dhe ka një tur me ka 78, thot, ej, thash mos e të proni, a? Po, se qyre që kjo është shumë e dëmshme, a di të klesë, mos e presh me po, keqë! Po, që ta janë narrativa që ta dhim, ta fundit ta dhim pak, a di ta lënë ve, ek. Ec be, a di të tani ta merr topin, a hitë në shpi, Po, se më thirë nona me omër po. Qa se tipi o konën? Që ka marrë top me veti? Ja, ma, na i kish thyj qëtu, ha? Po, mërë që sho. Nëse tash e... Bim Bima, Ermar Firuzullah, Fliz Po, fa, muhabeti keq i Luni B. Po, man. Bash muhabeti keq i fliqish, po. Edhe kanë që kallzojnë ata. Mm. Na veç jesë si klysh ato ju. E po që kem të thonë kushtet atë kur ta kështu kjo më duket Lumi B e ka babën doktora ku pe di unë Ledri çashtu e atë që thonë nuk kon. Po be man. Po be man, çfarë man. Na u kon problem me gjetë studio kësi sene ku me realizu. Amo financiarisht Mos mi pas financat ja se deri sa ato studio s'm kishin mrri, ma, që ata po them diçysh i kanë pas, këta dikon janë ushtrue, kanë pas në kompjuter, apo po ai. Ndoshta jam komplet gabim që kam një farë përshtypje që nuk ju kon brok qysh menojnë ana, po i kanë pas dorene. Okej. Qa menon ti se ish kthy Ghetto Gjizi? A po a? A e reke që ajo a? Unë Po, kështë në tash një djetë e- vëllaj, diqysh e se tha alo një farë kapuqi teori me me- babastarë se kish pas. Po, jo, kështë qitë re. Ghetto Gjizi, çfarë menimi ki për Ghetto Shumë Gjizi? që ai kapuq ke palidhje, a din sigur me pas ble, Në pazara? po a din aty ku i ki 2 euro ndresa, do si tezga, do si Pasha me të kaq be ka fuq ashtu? Po, E ka nis miro flokët tash. Ne si patën ra njëri ka Mo ti kanë ra këti, Po, ne edhe ka ne. mjell. Po. Amo, s'pe di be? Thojnë biznismen i fort është, Osht më mërmenja. amo, nejse tash ti qëre, tash s'ka met më luj, edhe Fero i shkëthyja, po? Për aton pe mohoj, Nejse, e dit nuk unë. pe mohoj aty mendimin tem me dhon për Ferron. Pse? Se di, nes. Se Ja, i ka pas. i, hi shumë fillit, me nis unë mendimin tem për Ferro, i hi shumë fillit që Edhe s'po dua sa tina edhe vetës me janë ngul që aty. Pse më re? Për që s'është? Ja, për Hajt, Ferro. hajt. Ja, Hajt, po largoj thom, pak- largoj pak prej Veç butës. ngulmi unë edhe ai. Ngulmi, jo për butën është diçka tjetër, ma për butën e kam pak si me ironi se në vend, ama po nëse i kisha hiq tash për Ferron, kisha hiqni me kështu seriozisht me fol diçka. Shumë i ka pasur muzika të forta. Ferro? a? S'u një hup. Jo. Ama tani janë nisi shumë më shumë me premtu se që me bu, kur thoj ki kam 500 S'ja demo. kaj nonën ma, kune ajo çojke kap ke rreke Ferron. Kune ajo çojke. Ale nuk pat bo si asi smash popping. Edhe alo i më ke vete si fort. Hajde të grandi. Po lezi të shina u shpu më herët, atë tash pa djava e kje. Për, nejse, ta këshymi që po bën që tash ti, nashta bjen apet muzika të mira. A për Ghetto Gjizin ti unë vete, çfarë menimi Po, kam? për këtë gjizmin. S'pe di be, i mirë është, s'ka dyshim. Ama i hupi, ja nisi me bu ma shumë biznes se sa hip hop. Ama kin rregull është aty nuk është nuk Pionir është, është man. nuk është kritik jo po de. Po këtë gjysh na as po bë më rap e sene, po de, s'po bëj më rap. Qërë man, apo? kombinimi Ghetto Gjizi me Maikin. me DJ Blunt, Aha. që ke kombinim veç, si DJ që u konë, me Maikin që po thuti, edhe që ajo që ajo far, Shiko baj albumi emrin që është coverin Kali. o, Që ajo është. një pi albuma më të forta shqiptare u konë që ajo, ama asi, si që me shkina edhe ma të Me kaluar. lyrical sound që e kanë ato. Na e boj, na, it's non-stop bean se nuk ka ma Çfarë viti me qas. 2010 a? 10 12 që aty. Më është edhe ma herë, 2008, 10, që të kisha thonë në që është. Para menoj man, Këtë albumi u konë Tepër flak. Ose atë kujtohet kjo Bal 3D. Veç biti mi angu për mas, kejt me ta thënë, kejt ta thënë. Edhe, po edhe pika për vesh është shumë e Jo, jo pika për vesh, po apo don, apo don, po. Apo don, kesh, të shu, apo don. Kesh. E Blonti ka bo Blonti. A di Blonti në atë kone, shumë bo koni fort. A, la është, na. Pjo, Ja, që ta Tululuja, ti se dim dogës si ngu, është të dy albumat e Tululuja. Ja, Tululuja, ma s'kam kanë ngu, se më duke pa të lujt pak. Jo, man, po ngo, se kejtë fora e kam pas. Kejtë e kam pas, veç qa me qysh me hi, me polarizu be. Po. Edhe ky, ja ka nisë shumë Real One, ja ka, a i ki pas çfarë video qëtë? Real One? Real një. Ah, po. Që i thojnë ve këta e, e, e kanë loni farani. Zhitave, ma? Po thoj me zhita. Zhita me së Zhita, që ta, se ta me ta kush ke real one. Zhita. Ai, i që të farë, të farë video që thu. Okej. Zhit. Mu ma ka... Po krynë. Kongën e fundit këtyve që e kungu me qef u kone që u konë, që patëm bobe me një vend Shqipënisë, me do ashkali, me do Rambo, a zi që konën, klipi fort më pa të thyje, se dyqysh e kalzoj ke jo asi klipa me kerët fort, apo dyqysh mm. e kalzoj ke një jetë normale, qysh bëhet në Shqiptari, ose qysh bëhet në Shqipëni, ose... I harroj emrat, po. Që janë pa të pëlqy? Ama ato me Sedat, o, Sedat. Po, ajo, ke shumë ka shumë... muzika të forta, man. Ti tash ti pse ndoshta s'ka pëlqy që i kanë bo do tripa, jo kështu, jo, jo kështu më fort. Kate u kon reklam për albumet e Shaolina. Për artist lak të së nisu kur gjotën. Ja, dush mi ngu, man. Që ata albume dush mi Parme, ose kjo ma që është për mua kur nuk harrohet, kjo është em, e këtymve ja, shumë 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 më të harruar. Shumë më të harruar sot, si ta mena që më lodhë, man. Për Geto Gjizin. Geto Gjizin të në konë edhe Enorat, man, që të kështë do. E Enorat, po. Enorat që konën. E edhe Geto Gjizi u konë kështu mainstream, e Enorat që konë për atë në underground që konë pak, man. Mm. Edhe Narat shumë më patën pëlqy, sidomos kjo që e patë bile frikë më doket me një 1 milion, 1 milion e 1, ty, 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 Mëse ka bu për të blonti? Se di. Më më kunë, ose kej masteri. Se di. A që kjo kom betë që që që... Shumë, për që ata për gitin që kështë të thonë, i shkon ashta nice, tash s'pe di çfarë konga po qet, që që ato pesë, aso kishte thonë që i qet. Veç fort kisha pas qef atë me kthy pak atë në një me qit aty këtu. Shumë kom qef me qit apet një kongë sikur ajo me bo ma bo analizën. Del që jam i fakt apet në organizëm, me hipnotizëm, ma kam programu që lizëm. Që kjo është një kongë që s'harrohet. Si zhapini mizëm. S'harrohet, man. Mu qinana, u prisha, kur i shisha e i nisha, dora pisha, të shëndru bisha. Shumë e fort u konën. A Boll mo me xhamia e kish. Jo, që më herët, nejse. Që të po dola, që të dola. Që ka lidhje tekst është. Ja, nejse tekst është, amo që kjo, ma që kjo është, atë këtë, po thom që atë, po, po rinia 90% e kanë ditë që tekst. Nëse se u kon pa konga që kanë dalë që atë ja, tash po dalë me shumë. Ja, s'ka, u kon muzika underground nuk e kanë ngu kejt. Ja, ma që ja, që ja, që atë kohë, kur im konën në qatë moshë, kur ka dalë. Beson që se kanë ngu kejt, man. E kanë ngu që ata njerëz që rrin ti, rrethi jot nashta e kanë ngu se kejt tripa. Ja, me kejt. Kejt. Me kejt. Kejt. Ja, i shkon mirë mi pas që do konga pak ma. Se e kanë be talentin, din atë. Po që shumë Geto Gjizi. Këtë rregull, bo be pare, bo muzikë për pare. Çesh pak Geto Gjizi, po thanë që bu e kësi far mainstream businessman, ama kur e qiti high treshin, e kallzoi apet vetën çfarë talenti për rap ka. High tresh, hiç sot më kujtu se. Jam lakoriqi, natës lakoriqi, aty se me far, aty një, ja të forte ka qatë scena. Ah, se di valla. Ja, po valla. Ajo, po thom, nëse se një një kohë si u kon edhe pa dal pi huj Geto Gjizi se në vend, amo sikur pionir s'mund m'ja hupër. U kon pionir. O, s'mund m'ja hup. S'mund m'ja hup, po unë po du me thonë që kin rregull, bon muzikë për pare, kin rregull, apo atë për hatër atyve që të ngojnë moti që të be ka një, a nashta je dadin që thu s'du më mu marrë me ato sikur Fero që tha jam kthy në fe, e lo muzikën, tash po kthehet apet, po nejse, amo Ti tash ti atë nuk është që po thot s'qes më rap jam të hek për asaj, jo, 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 bëj jo, muzikë jo. parë. Bën be atë edhe laramoj be pak atë. Po çe be veç ma mirë bo, atë veç ma mirë bo bëhet për ty, jo ma keq. Ti veç merr më shumë ti ngojnë edhe këto tani që Nësi muzika të hulaçka, a di të dëshme mrima i muni? Me zo majmuni. Qasi man, qasi muzikët. A e, qërë, Geti me Majkin i kanë bo do hita, po ato si po ngohen dy herë mo u kry, edhe dy toni që ashtu, kejt do të si muzika, dy toni mos janë që shumë të ulashka. Dy toni kena thonë se pa me këtu mo. Veç, veç i nati mund me ja pas. Halal dhe kofë që kam rri. Ona, ona, po po thom, ai për mu nuk është reper. është gjithë shka, amo reper s'është. Ah, Tash me di dhe momenti kur më ka dalë Geto Gjizi pi hujit. Ha. Kur e pacit me medën. Dua të puth, çdo nat. E qaja u kon bash muzikë o lashka, që atëre pa të nisë o lashka të më ardhën. Kja nizi majmuni ma lag me lon. Se jam mësu në shqiptar forën dhe a i ki pa E shtyshi me një që. Jo, kur janë nis ka e musil, a i rreka e lanë kom. Rreka e ka ka to qështu. Qështu e prit, ke... Hec, ke u sell, ke këti zinxhiri, veç janë nis ke me kop trup, edhe ke e lanë munoj ke me rrejt të mas, mos me ngre zinxhiri, që kur ta ngrejnë me marrë të një hartë. Jo, edhe... Edhe po, edhe ka një zigarike edhe tani vup çojshin aty, vup mirë ke e, si ta lëshoj këtë, jup karrikën, pa me kap ke majmunin. Janë zurë E, forë. Tash para me në. Para me të rreziku jetën, më shpërpër mu një kërë pa pare. Po dhe qato ke shtë e menu, hajde penzeshe, hajde ja paske marrë forën. Tash thot, unë e di që zinët majmuni, po shumë fort. Ama dhe ku do me qu atëherë? A din, apo do tash të nditë musisë atë ja qaq. Po, po, Ku a suksesi? Ta vnaj tu mburr, gjithë kon tu kallzu në për mahalla, dhe kejt venit e njoh që që kjo baba jo laçka. Baba jo laçka është. A din, ta nditë stilët aty. Po Po që i Krye, kena, more. na shqiptarët i mos me ndosë edhe ndryshe se tjerë. Për shembull tash nëse ke shkuar me lujt futboll, edhe tash i prezantu të një ekip e re kështu. Ç'ky është ky filan? Filani është futbollar i mirë. Po, po, hajt mat një. Ç'është ta ka? Ç'a ti di se ai e futboll? Hajt mat një 10 të këshyri. Nëse pesë champion të presha, po di çysh mat me çetën tash ti. Atë hiç si përgatit, më si sen na e mos më man. A si topi pesë. Pesë. Champion që thoshin. Kanë sakatu beq ata. Po para më më veç me me rroka ton diçysh Ai, si gjithë çka u kon, veç top nuk u kon. Unë jam kon gollmon. Para më kur s'kom pas dorza, kur të vishin çashtu po të pa dhe çdo herë kemi shku. Pa më no, Ronaldo ma Sovjetë tu livdu, që ato faulla që pi ik topi kështu, a na, kur e kena bo me pesë, që të sene, dhe Haveri, kne e shëtoj ka i shëki, kur e kena shëtu na çto sene me çto pesë, kur kur njerëz ke mujt me shëtu me çat top. Çdo herë ke shëtu i mënu njerëz me shëtu, ama kene për çështje A tjetër. ki bo garant edhe te atë forën, kur tu shkyke, sa i su shpërthej, ka ju shkyke. Ajo jo del ka i far kthiza jashtë, e zeza i del. Po, veç i di keni farë cice atë. Po, far cici del ke bash. Toj, toj. Që ato kur u shpërthejshin, mi mush me gur tani, dhe mi e bo gati diku në penalli. Fort e njeri u ngujnë që thoa, ku, ku. A no, mi më shot topin dhe me kejtezë se i thot, kur së maj, 10 euro ti jam bëfsh ma dhonë Shumë fore kill të kona. Fore shqiptarski ma. Na keshmi kur ti dhejnë unë tjetë. Po. Ti bojna keq dikojna, ki tesën duke. Oh, Mi stërpi njerëz me lloq. Aty ku ka pusa, kur bje shi. Me mora, kita i rani që të prit. Ka tu dritarë dhe argjendarë, vadin, nër mluj. Kër dje një mot aty. Edhe që vjere e mas 2 sekonda, ti në pasqyre mund me po qa po ndodhë. Ah, edhe së një ikë që zaj. Qa ki të thonë ti? Se hiq goja s'më nalë, se ti thonë diçka. Ja, valla, ti ma hup sot fijen, kejtë kërkasja. Krytë të më dhim të alo. Ah, okej, okay, kënë të krytë mere një... Kur të më dhem krytë foli shumë. Një, okej, mere, edhe të take it. Po besa interesante që kjo, që ta ty lulhot, atë që ta okit. Ty lulhul. Ty lulu. Ty lulu, o bolli. E, Salirio në Kosovë, sa be paqeta? Një A, nuk e asiseni di, më nuk e duket di, 50 man, cent, nuk e 2 di. euro paqeta, 4 euro, ku be Nuk di e di. unë. Paramno i njëjti sen, njëjtat sene që i ka, njëjtat ato të farë kimikali, ku be di unë, i ki edhe me një produkt gjerman që kushton 10 fishave. A qaj ty lulhoti s'ka shans mu licencu në Gjermani. S'ka shansë. Se ti gjej 100 arsye Që mos më por mos licencu? më ta licencu, veç pse ai farmaceisti që është gjigant, pagun qaq shumë, jo, nuk pagun, po, dhuron. Jep dhurata. Jep donacion. Po. Ku po kthehemi apet te lobizmi që është seni më i keq që i ka ndodhur njerëzimit në janë. Edhe shumë vjen inati që s'mund mu nal që kjo. Ja. Nëse ma se po du mu kthy edhe njëherë te Studio Labia. Se tho. Uuu, që tash e ki Fort e këciva temën, a? fort, edhe si në fund kushëm. Po. Cila është konga që të met mas shumë t'i kry për që të me viterive të këtyne herit? Që atëherë kur i qiqin hitet, që që atëherë kanë qitë hitet këtyne herë, edhe tani mo, tanë vitin. Kërë konë me rje bra e re, alo, farë copë pa të kona. Naimi që atëherë qelo konë. Ta shko flok. Naimi. Naim Abazi. Keri fëtë një thithë elektrike. Ja, si di, a din të ja? Që... Kështu spontan, kesh të menue, na një kur ta nish, bëden, se kur t'i këshyrë që të klipet e vjetat Labies, shumë mush në nostalgjia. A din mu që unë... Adelina Ismajli shumë kujtohet që të Ah, se. po. Mire ki. Pra po do me dal me shok, e me mit në shtëpi. Që kjo është që më ka mit ma shumë, s'ka problem, veç veç të kështë të... Po që të keq, diçka s'po funksionon. Që kjo më ka mit në kry, vetëm që... A din mu që më intereson mas shumë ti, që fort kisha pas qef mi pa, janë ato femra në background. Ato gjithë i përcjellin, gjithë i përcjellin që ato man. A që duken sot a? Po sot kom qef mi ditë që duken. Po qa bojnë. Po, A e din burri vetë që i ka bo që ato sene. po, se që ato e ka zonë. Që ato sene. Se ajo njoni, par sene, me ma, që e bone, pa të... I dalë aty me këqile për marrës, po t'jem. E, u Pse, dre... vish pak, pse as, a nuk u kun shtirë qaj person, qaj e femën që del aty me këcy në background, a se ka pas shtirë mi bin familjarta, prinda. Kejt, kejt ma mërmenja që që ato që ato që kanë dalë janë konë prishnalike. Edhe? Bish po thom se prishnalit në atë kohë janë konë pak ma ma talte, janë konë prend pak ma... Jo, man, atë për çka? Se prishtinariti, po mire ki, ama prishtinariti kishin pas lyp pare për me këcy që aty. Tani ka marrë do të ferizohet pa po. ja, shumë më intereson, kom qef, kom Me, qef. me qa u bo me ta, Për shembull, ë, a e njeti këto është edhe aktor edhe i bën do këngë ka një ku diune. Kjo që e ka kënu Daba Dabën. A e njeh tash me po? Po, Ajo bon është e kom marrë aktive. vesh, u konën te... Elina, ç'e pa themi? Te... Te çka ka shtëpia u kon. Te stupcat. Te stu, bravo, te stu, Te stupcat e gjeli. E, a ka Te pas... e gjeli i gjirafës. Po, versioni i dytë. Po, që e po që ato e konë femna e likit, a, a Bravo. shoqja e likit. Bravo. A mo vonë e kom marrë vesh të, Që ajo është e A mo kënda shumë e Baba. talentume, a? Shumë, shumë është aktore e mirë. Edhe, edhe muzikë, po, edhe Edhe gitarë zë me miro, çifteli, bravo, e knaqe. A, Edhe i është mshon shumë, hale. po, i mshojnë a ka pak. I mshoj, po. Edhe është shumë, shumë e talentume, edhe shumë i gjonë do të si e fare, edhe, edhe Po. shumë është kondër që Edhe kritikuese e mirë është. Po, është, mu më pëlqen vëllai. Eh, ama ajo i shkon interesant. Me ato ndodh kishë mujt me bo Po, muhabet, po, muhabet fort. shumë burski. Po. Re, pa, pa, pa uru që a femrës nëse, jo, ajo. Po, jo, ajo ajo ma të- burrë se na është. Të kish lodh ty edhe mu bashkë, Po, edhe po. bashkë. Ja, ma po, ajo është shumë shumë e talentume. Amo që edhe ajo ka lënë këngë për gjenerata, me dabën dabën. Daba. Ajo motra vetë më duket mo, a motra, po po motra e E kishte. motra e po, motra. Po, ajo sish Ne s'po hot me kësi sene mo. Ajo Amo ish- që po ish pak kthesh ti, martu dhe do shumë kisha kërqen. pas qef me ditë valla çka çka ka ndodhur me çto farë femra që kanë kon background që të. Po veç kam qef me ditë ç'a bojnë, qysh duken, sa A dhe shumë interesant që ta tipa që kanë ndodhur në background breakdance që ka po. Se gjithë janë kon tipat e njëjtë. Edhe gjithë i kanë pas ato movement e njëjta, aty që e vesh një farë. A dhe kështu. A u sëll që një kështu edhe mendesh. që- Koreografinë e kam pas O, një. e mendesh që nomin janë të e bo, ma faktikisht killt janë kon, Do man. patikat bardha edhe me këshyr mushlajfit edhe Pa, çash me a, me rro hiç kohë be. që me fishlu se nëse s'fishllon e sillmi ja me bo kic. Po, atë s'ki bo atë- gjë. Bo. Atë bash që ka shumë pengoj ke. Që jam ka pengu që atëherë, fi fillimit shumë kam pengu që ata, edhe ata tipa që kanë jetu në gurbet, edhe mendojshin që duhet me repovat shqip që tashti, me asi shpejtësie, në më në më në në, në më në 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 në, në në më në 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 në, në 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 më në në. Po te po jon do Edhe që ritmi, kur aty kërka sekund, edhe rima, kërka sekund, edhe veç, veç, veç falë që aty, ti s'ke pas, Qëre, jon do bita man ose është atë stili, që me thonë teknika e muzikës që me knu si biti ose me repovat ose po të si biti, mi ka bitit. Ose me bo të kundërtën e bitit. E u koni farë fazë në Kosovë që kitu kapshin, a di që shumë melodia, mu konë edhe teksti, po jo be ti thaja pak, a di se ka një nuk njihet mirë. Do të më konë, apo kupton çfarë po do me Po, thonë? po. A di e qysh Mos e përcjell bitin, mos e po çfarë u konë çfarë s'kan ditë më mirë. Po, s'kan ditë më mirë, po. Unë po nguli kom që ashtë, njëna për qatyme që u kom background, që aty, është tashti, i ka 40 për kusur vjet, ose over 50 që është, edhe është shefic e një furrës në Prishtinë. Sheficë e furrës. Po. Ama aja furra i ka kështu më shumë filiale, ka? A, va, va, E va. është mbikëqyrëse e furrave. Emnin, a kina emën? Fatime. Fatime. Fatime, moj fatush. Fati. Fati, fati. E jo, unë e kisha menu që, po, garant ka edhe që se që po thuti. Po, Edhe jo. Garant është një që punon në bank. Ja. Ja, po, po. Cak. Ja, ja, po. A të për shka? Se prindi ka thonë, guxosh ti me shku që aty mutin ta hungsha. Jo, po, i ka thonë, i ka thonë, ani shko ti atje këce, ama fakultetin s'do m'ja nal. E fakultetin e ka pas shkeca bankare. Ti po thonë që në bankë po në një? Shkeca bankare. Edhe, Na njona po, ma. njona për qatëmve, garant punon të 21 si koreografe, por që të klipet e reja, qysh më sjell për mas që aty. E tu mburr, a di kush jam unë? Kush? E, më e A e din kongën e Edhe ja Armend kallzon, Xhepagiqaj? Po. Që ty, te MC Beka, që aja tjetër e në Që konë. unë jo? Jo, Kështë bre, njerë ma shtire këna pasë. farë kove. Që të E ti po thu, se pa ta vet njerëz edhe jena ka fundi. Jo, që mbron, po. Nëse e lujna për najë tjetër, po që pa të më pas njerë temën e P. Didit. Po. E ti po thu që ka pas si se sena dhe Po, kon, po. si... Ti s'po do më, apo, Dash me ti, me a jetë qute tash më para si thonën që artiste. ai pisi, që e pat mi përmend që të njerë. E harrova, Naim Krasniqi. Po, Si ka bo që sa sen? mirë e ki valla. Mirë e ki se na guxojna me thonë qa dojna, se jena figura artistike, amo, të e po që tash qa po bën, në për që tu, në për që tu, çka mi thonë be, çka mi thonë be, kur po dalin aty do qika të reja, kështë po startojnë karrierën edhe dalin. A po thu që se, qaj s'ka bo që se sen, ja? Se ka shfrytëzuar rastin? Jo, unë po du me thonë që të e po qa u të bo që tash ti, shumë i sigurt jam që i ka bo që të Po, sene. a di be, unë kur s'e kom dashur atë njeri fort. Edhe s'm ka bo kur gjë, mos s'm ka dashur si si këtë këngën e Dona Lalloshit. Por sa që shqiptar me si... Ky e ka bo. Po, a, a e ki pas spotin, producent qa është bo në mëre- kompjuter? Kur e kom po, oh, heke beke, nëse. Po, po, më mërme që, po, ka pas si se në. Jo, tash në atë masën e P. Didit e se në vend, amo Thu ka që edhe në dash me të qutë e para në karrierë, dush me flet me patjetër, mua. mër. Po, mër, që shën e njof njonin që thuj ke për gendën që të folë që pa lidhje me migjën teme, se në vend e thashin, po, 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 a din, a ja fut ke? Unë se kom besue, amo, ka pas, tash a u kona se kona, s'po më intereson edhe fort. Amo, ma mërme që ka pas se në. Po thua, Po, mër, që. s'pe ti, hiq, ma prish, ma prish ideologjinë Sa e botës. këngëtar në Kosovë, po fol për ma herët, sa këngëtare në Kosovë njeh që faktikisht nuk e kanë për këngëtare. Se s'kan pas zo, po kam Pare me menoj që nashta kanë. jo vetë se s'kan pas as pare. S'pe di. Po me diçka kanë mujtë me marr po S'kisha s'isha pas qef kur me ditë. Po jo, po, Sidomos ata që i kum ngu se më prishet po e po bota çata, e fëminisë. ka njerë më mirë është që thoj mos dia është një sen një mirë. Për dy kanë dikon. Me këto fjalë të Ju, bukura, a keni farë vajzllake? Vajzllak, jo, po, kështu thonë që para që kjo epizoda e 20 është, a? Për me kjo. E 20 a. Po, unë kam menduar që të pesë që kena punon. Edhe mu, valla më duket që dyqysh par qetri gjeja kena nis. Po, e 20-ta. E 20 a. Rap tap. Atëherë po thojnë prapë me vajzllak jo, po për faleminderit për përkrahje, Po, faleminderit për përkrahje, për shikueshmëri, për shikueshmëri. për idet, për Edhe komente. qyre qa, po, që janë të mra do në sy që po është një person që po komenton 2-3 herë, a dhe qa po ma thënë që ajo, se ai penini sen për shembull minutën e 7, E për shumë në. pe shkru me në rënë që aty, Po. edhe thënë e ngon, e ngon, e ngon, do diçka minutën e 23, apet e shkruan, që ajo atë bënu pak ma interaktiv se ka njerë, kur s'po ka, kur s'po jep një qaq feedback, po na duket që jena të full. Kot. Nga nimski, për mos me thonë qorski. Po na do si me fol qorski, kështu, kur na shkruani na jepni feedback shumë. A din, po na, të qysh, po na motivon ma shumë, jo që. Fut na ka një feedback, qështu. Ka një, po do jep na ka një Feedback një kavni. Oh, feedback një kavni. Feedback një kavni, po. Feedback një kavni. Feedback një kavni. Feedback një kavni. Ani, ani tit, ani. Qështu. Qështu. E, po, se po na thënë ma shumë kur po lexon po diçka, din pe din që ah, çto ma Po ma thënë kur po janis me lut boli me mu, po. Po din kështu. Qa ka lidhje me, edhe me mu po po se si se punching ball një ball. Ani, e që e mu po më thonë, mu po më thonë pedere, s'po prek na. Veç që ata thonë ty, mu shka s'po më thonë. Qa po thonë be çfarë? Tash nëse një muzikë kësi vajtushme për mas, çka s'po më thonë. Ma be mos më qet punë. Se po thonë. Se shpesh herë, pi nisë dhe shisera, kur vje puna me prek, ko, Po, ma be, qa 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 folja, më ne. Shtene që një muzikë vajtushme për mas, edhe po man, po më thonë çkas, po më thonë qarë, po më thonë i keq, s'po din, ti vish me pari hiq aty. MC Kresha në AliExpress, po të thonë. Po, bash MC Kresha i AliExpressit. Njoni të kishte shkru që Adidas ka dhe ble, o qarë tha, për hajr Adidas ka. Po. që i ka rujt dhetë me ty, Po. me të thonë qarë. A din, apo me thonë bile zot një qorri. Ose zotri Agji qarë. Agji qorri, edhe vënë më një titull Po, mos ja doni hiç, hiç mos ja doni, se me ti qarë. Po, faleminderit, Ah, po. faleminderit edhe Me këtë fjalë. Nështë ishte pak epizod ma Ma e qetë, sa ma e qetë, po, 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 po. Pata pak kokdhimbje dhe nuk kem çaq. Nështë i shko mirë për herën tjetër mi përgatit pak ma shumë që ato rubrika. I shko ma mirë, po përgatit ma Edhe po e kam bele një ide pak si për rubrikë, atë qysh më ja vonë se pas na harru me të kallzu. Po Rubikon! Për sot. Qështu, llafi për nxen, Po, sharo, po. shimi javën tjetër. Me blok në dorë, kismet. Po, Ka me shkrua. ti kimik që ty pas janë? Qa ki more kimik në gjenë? Po, valla, pas në Se njeri me që me marrë një kimik gjithmonë afër vitit. Se s'di ai ke vretën, po mbledh ideja për podcast edhe për shkruaj anglisht. Anglisht. Ti anglisht. Cut the glass! Oh, hajde shimi ej. Ciao. Qka po dojm, na po thojm, e qka stojnë as thojm, edhe me na shaju dojm.